Qeveria e Kosovës e ka hallin të kalimi aneks marveshjes për demarkacionin me malin e zi, për votat e listës sërbe, ende nuk i ka siguruar. Madje këto vota mund të kurzohen me formimin e asociacionit të komunave me shumicë sërbe. Se për listën sërbe është prioritet asociacione e jo demarkacioni, e ka thënë edhe deputeti i kësaj partije, Igor Simic. Për listën serbe, prioritet është formimi asociacionit të komunave serbe në Kosovë dhe jo qështjandarje së Prishtinës me malin e zi. Si pas ti, demarkacioni ka rëndësi për shqiptarët, për jo dhe për serbet. Demarkacioni ka rëndësi për shqiptarët në Kosovë, por për serbet është më rëndësishme të formohet asociacioni komunave serbe dhe të përmirësohet pozicioni serbëve në Kosovë. Shefi delegacionit të Kosovës Avni Arifi e ka konfirmuar për Tribuna Channel se në takimin e radhës në Bruxelles, ndër pikat e bisedime do tjetë edhe asociacioni komunave serbe. Si që dini që është e asociacionit është marveshe politike për krijimin e saj. Ajo është ndër 15 apo 16 marveshe të pa implementuara dhe ajo është njëra nga marveshe që do të diskutohet se në çfarë faze dhe si do të procedohet me tutje. Arifi nuk e dha afate se kur do të procedohet për në kuvend kjo marveshe. Unë jam këtu që të spekuloj ajo është marveshe politike. Është çështje e gjykatës kushtetuese dhe siç e dini ju, gjykata ka konstatuar 22 shkelje dhe sa i përket afateve nuk mund të prognozoj. Profesori i drejtës kushtetuese Mazlum Baraliu deklaron për Tribuna Channel se mund të merreshin modele të asociacioneve pa kompetenca ekzekutive, siç i ka shteti i Austrisë dhe Gjermanisë. Unë jam i bindur që kjo klasë politike, përkundër lëkundjeve që kishte në segmentet të saja, dhe që ka ende, besoj që do të jetë unik sone dhe unike dhe në këtë çështje dhe të mos shoj me për të bërë kalkulime politike në favor të një kërkese për ta kaluar një çështje dhe për ta dëmtuar një çështje tjetër. Po për dikë është diskriminuos ky asociacion, kështu e pohon deputeti nga rrodhët e komunitetit egjiptian, Veton Berisha. Me krijimin e asociacionit, për shkak që janë marrëveshjet që burojnë nga kaluar dhe obligimet që kemi hyrë, ne si komunitet nuk ndihemi mirë të privilegjohet një komunitet i tillë në këtë formë, derisa komunitetet tjera, domethënë, janë në nivelin e mbikëqyrjes ose trajtimit prej shtetit. Kurse analisti politik Abit Hoxha tha se kjo çështje duhet të analizohet me kujdes, duke mos lejuar të ketë kompetenca ekzekutive ky asociacion. Bashkësia e komunave për pakicën serbe. Kjo çështje duhet të proceduohet sa më shpejt në kuvend dhe duhet aprovuar me kujdes të madh duke mos lejuar kompetenca ekzekutive, ashtu si edhe është planifikuar. Për këtë duhet kërkuar ndërmjetësim nga EU-ja, ekskluzivisht duke involuar edhe atë. Asociacioni komunave me shumicë serbe ka qenë kërkesë vazhdueshme nga ana listës serbe, e cila dirigjohet nga ana Beogradit.